Nuk mund të ketë zhvillim shoqëria pa patur bekim dhe mirëkuptimin e nënave dhe grave, të cilat nga mjesi deri në darkë kujdesin e kanë për ne. Dhe unë betohem që Engjëll Cara nesër në bashkinë e Kavajës do të bëjë në mënyrë taksative administratën me 50% gra e vajzë. Do të bëjë paketat sponsorizuese, ndihmuese për të gjitha ato gra që do të nisin një biznes të ri. Bashkia Kavajës merr përsipër t'i paguajë siguracionin në vitin e parë të zhvillimit të biznesit të saj. Do të bëjmë kujdes që nënat dhe vajzat e Kavajës të kenë mbështetjen e vazhdueshme të bashkisë. Kryesisht ato nëna që janë krye familjare do të kenë mbështetje sociale dhe fëmijët e tyre do ndihmohen me bursa për arsimimin në shkollat e larta pa patur kritere të tjera.